Të nderuar televizikues me mbrëmje. Ishim në një atmosferë të krijuar ditën e sotme. Në orën 13 u krye varimi i Kacifas, Kostanin Kacifas, vrarë para disa ditësh. Ishte një vrasje e shumë diskutuar, e hetuar gjithësisht dhe e mbritur në përfundimin që një njeri i sjell si një terrorist i vërtetë, të kapur zgjat kundër policisë shqiptare, është goditur nga plumbat e kësaj policie më pas. Fakt, sot, 10 ekstremist grek, të organizatave ekstremiste, janë dyndur në fshatin Bularat dhe kanë krijuar një atmosferë për të ngjallur fantazmën, duke ngjallur fantazmën e Vorioj Pirit, fantazmën nacionaliste që duket si të dala boje, të shkuara kohe, por në të vërtetë evokojnë një kohë dhe ne nuk duhet të jemi me këtë idenë e tolerancës jashtëzakonshme ndaj fenomeneve ngjarjeve të tilla që shpesh kanë sjell kasafytje dhe luftra. Po të vim mre në një mënyrë shumë të thjeshtë reagimet e kryeministrave përkatës, kryeministit të shqiptar Edi Rama dhe të kryeministit të Cipras, kemi një sjellje shumë të pseudo të moderuar, do thosha, të kryeministit shqiptar, i thotë që ne bëm atë që duhet të bënin shqiptarët. Dhe kemi një sjellje shumë të qartë të kryeministit grek Tsipras, i cili thotë vendi i tij veproi siç duhet vepruar. Në fakt nuk thot asgjë, ndërsa shton faktin se idhërimi dhe zemërimi justifikohen plotësisht. Sot është ditë zije për familjen Kacifa dhe minoritarët. Zemërimi, idhërimi justifikohen plotësisht. Greqia nga momenti i parë veproi siç duhet. Pra, kryeministri i Republikës Greqisë, Tsipras, flet dhe nuk thot asgjë. Nësa kryeministri i Republikës së Shqipërisë bën, po themi sikur të jetë kryeministri i Britanisë madhe. Vlera jon sot, pikrisht ajo që disave këtu u duket gabimisht si dobësi, shteti ynë stufton as me artmorte dhe as me provokator varimesh. Ndërkohë kur ky rajon është i zhytur dhe i mbytur në ngjarje të tilla. Në të shkuarën po, deri dhe në të sotmen, me kërcënime edhe për të sotmen. Kush erdhi për provokuar, hyri, turproi veten e flamurin e tij dhe iku. Patriotizmi nuk është urresh tjetrin e gjunë e tij, por duash vendin e gjunë të edhe e tjera. Pra, ne po shmangemi për pak minuta nga the emisioni që kemi për mbrëmjen e sotme, me precedentin që ka krijuar presidenti Ilir Meta me mosfirmosjen e ministrit të brendshëm, që tani është në rolin e zëvendësministrit të drejton dhe drejton ministrin e brendshëm, ministrin më të rëndësishme dhe më problematikën Shqipëri. Pra, mbetemi për disa minuta në këtë moment. Të ftuar në emisionin e mbrëmjes sotme për mua është zoti Merobara Baze, analist Gazeta Tema. Faleminderit zoti Baze që jeni me mua sot. Mentor Nazako, analist Konica Pikal. Që gjim gjata, avokat, mirë mbrëma, faleminderit avokat. Zoti Bushati, mirë mbrëma. Lapsi Pikal. Është jo dy kjo? Jo, nuk i themi do të... Faleminderit se nuk do. Sa di kushtati, e keni ndjekur. Faleminderit, më thuaj mua ti, që mua dhe Nazar do si vim pa lekë, ai bagut. Po. Ja. Mos më gatrop me vetë. Kush na paguash? Të gjithë diku paguhemi. Zoti Bushati, e keni ndjekur ngjarjen e sotme në Bularat, një demonstrim i hapur anti-shqiptar që dhe një përpjekje për të marrë kjo si një moment shumë qesharak. Në, me thënë drejtën, në varimin e një ekstremisti grek, i cili kreu gati një akt terrorist, që nuk pati për masat mëdha, po që dhe mund të kishte. Ç'është kjo shfaqje dhe a duhet lejuar kjo fantazme e Vorioj Pirit në teritorin e Republikës së Shqipërisë? Skenat të shëmtuara janë skenat e një nacionalizmi demode. Ajo që unë shoh që mund të më shqetësoj në të gjithën këtë, pavarësisht në ajo që ne quajm si tolerancë shqiptare për të kuptuar tjetrin, janë disa pyetje të thjeshta që
A e bëjnë dot 20 shqiptar ekstremist një gjë të tillë në Greqi? Dhe të largohen qet duke shkuar në vendin e tyre? Nuk e bëjnë dot as 100 maroken në Francë, atë gjithë se përfundojnë gjithë në Burg. Pra, e vetëm e gjithë që mund diskutohet nuk është kokrisja apo idiotësia atyre që ishin atje, dhe që thirnin t'i vëm flakën shqiptarve, këtu është vorio e pire, tjere, tjere. Është që si vepron një shtetë serios, pa dyshim duke i njëruar, por duke respektuar bashkë me njërimin për ta dhe ligjet e vëndit ti. Dhe me ligjet e vëndit ti, njërës që bëjnë ato thirje, mund shkojnë derin 10-10 burg. Po, do t'i baze? E njëta, për e ti ju e ndoqë, dhe jatë gjithë më ditës sotme, media shqiptare, po më shumë se media shqiptare, media greke, ka qenë angazhuar, dhe duke qenë media greke duke u ekstremizuar, si tuash, pjesë të rëndësishme të medias greke, po vrasim, e? Vërtet është, njofse e fusim në këndin e krahasimit të opinionit publik, opinionit publik shqiptare dhe media shqiptare është më e hapur dhe më normale sa media greke në raport me këtë histori. Por kjo nuk është garë se kush ka më shumë idiotë, do kush ka më shumë idiotë talentuar, Shqipëria apo Greqia. Mendoj që Greqia në e kalonë në të pikë, ka më shumë tilë, por kjo nuk mendoj që me që sa të vinë 500 antarë të agimitarë dhe të këtyre së dojgjëve të vërre pyrit për demonstruar kandidën e tyre, ne duhet të regojmë, ne duhet të, si thush, të këndojmë këngën që ata duan të dëgjojmë prej nesh. Mendoj që mirë si edhe shtetë shqiptar i ka dokumentuar, i ka mund t'i marrin herë ti, mund t'u ndaloj hyrje në Shqipëri në herë tjetër. Nuk mendoj që çështja mes Shqipërisë dhe Greqisë janë, domethënë betejë mes Shqipërisë dhe Greqisë është kush të eliminojë idiotët e palëve respektive. Domethënë nuk është detyrë e Shqipërisë të zhduki nacionalizmin grek. Nuk hyn në punë Shqipërisë sepse Greqia ka 2000 idiotë që mendojnë që mund të marrin vore pirin. Qeveria greke, unë mendoj që kanë bërë ndryshim serioz, bile ka pas zërat emancipuar nga ish-ministrat e qeverisë greke që kanë qenë më realistë sa politikanë shqiptar për këtë ngjarje, kështu që nuk mendoj që kemi një problem me Greqinë në këtë histori. Kemi një problem me një tufë idiotësh grek. S'kemi pse bjem në nivelin e tyre. Jo, po shpesh ne kemi patur zoti baze probleme. Po, është përzier që dha nga këto qarqe. Dhe është përzier qeveria. Po, kur është përzier qeveria. Dhe të mos harojmë që në krye. Në krye, jo, në krye sot të këtij procesi ishte një deputete e Parlamentit Evropian, deputete e Kipros greke. Ishte një deputete, po deputete shmendur, po është deputete. Ajo shkon tani në parlament. Ne rregullojmë Kiprin, as Parlamentin Evropian. Ne kemi një problem se qendrim nga mbaj shteti shqiptar përballë shtetit grek, nëse shteti grek ka këtë qendrim në këtyre. Shteti grek nuk ka qendrim në këtyre. Kryeministri Cipro kishte. Nuk ka reagime të personave të tjerë, jo. Të vërtetë, shtypi grek ka qendrim më shumë ekstremiste se sa qeveria. Është e vërtetë që shtypi grek është shumë i politizuar dhe më i nxitur nga nacionalizmi, duket është çështje tregu. Gjëra për qeveria greke ka pasur ndër normal. Nuk mund të themi tani që kjo është një betejë mes qeverisë shqiptare e qeverisë greke. Nuk është bllokuar asnjë proces, nuk është qeveria greke ka thënë me këtë që ndodhi në Bularat ndërpritën marrëdhëniet, siç ndodhi më në 94 fjalë vjen ose në 95. Nuk kemi në njëjtën situatë. Me Zargo? Nuk është të thëmë që përveç tolerancës ju vure ditë në sotme, nga anë e autoriteteve, nuk është të thëmë që zdo këtë veprime për ndjekje penale nda njerit apo tjetrit. Sot duke në arrestuar 4. Një, 3 veda po. Disa janë këtyrë, ata që janë organizatorë, 8 janë ndaluar ty. Po mund t'jenë dokumentuar 50 tjerë. Po, kështu që shteti shqiptar mendoj që ka bërë atë që duhet. Sa i takon kësaj deputetes, ajo është një politikën e vendit vetë, në politikën e hapësirës greke, por nuk është ajo pati thirrje të tilla të ngjashme, domthonë jo të vrasim shqiptarët, jo të djegim shqiptarët, ajo akuzon Shqipërinë që qëndron brapa vrasjes së Kacifasit, e konsideron si vrasje të qëllimshme. Deputetja, deputetja. Çfarë do të thotë? Ku i ka? Ku e merr ajo argument? Ku gjen argumentat? Jo.